Me një grep në dore me ato pak mjete për peshkim, të apasionuarit e gjuetis me grep të peshkut janë drejtuar kalatës të portit të Vlorës. Në këtë fundjavë të fundit të muajit shtator, duke ju gëzuar edhe temperaturave të larta, kanë qenë të shumë peshkatarët në kalatën e përpunimit anijeve. Ata me durim karakteristik mbajnë gjallë pasionin e tyre. Peshkimi me grep zakonisht nuk sjell të ardhurë dhe nuk bëhet përfitim, por nga dëshira për këtë sport dhe sipas vet peshkatarëve, kjo gjë u bën mirë edhe për shëndetin. Besimi vetëm tek një grep peshkimi është ajo që i mban të lidhur me pasionin e tyre, e kthyer në një mënyrë të veçantë jetese në Vlorë për disa të tjerë. Prej zonës të plazhit të vjetër deri në fund të lungomares, bregu i detit zotrohet nga peshkatarët. Për shumë prej tyre peshkimi më shumë se nevojë ekonomike, është një sport i përditshëm që ka nisur vite më parë, po nga i cili nuk e mendojnë veten do të ndahen ndonjëherë. Në kalatën e vjetër të portit të Vlorës ka edhe shumë të rinj që argëtojnë përmes peshkimit. Të peshkuarit me grep është një nga traditat e hershme të mbetura të trashëguara brez pas brezi në qytetin bregdetar të Vlorës, por pavarësisht përpjekjeve për zhvillimin e këtij sektori, ende ka shumë probleme. Peshkimi tradicional me grep ka shokëruar njeriu që në krijimin e tij. Në ditët e sotme ai ka rëndësinë e vet si pasion dhe profesion, por për shumë njerëz të moshave profesioneve të ndryshme, bregdeti i Vlorës është një nga mrekullit për të kaluar kohën e lirë, shijuar ajrin e pastër dhe bukuritë natyrore, mes të cilave edhe peshkimi si sport dhe zanat për të ushqyer veten dhe familjen. Veten dhe familjen.